dhe do të jemi sa më konkret sepse ne jemi në një situatë tragjike tani. Janë të përfshirë shumë elementë, siç i thanë dhe kolegët, të cilët janë ekspertë të sigurisë rrugore. Dhe jemi në një situatë pandemie. Unë ndoqa dhe ca emisione ku ishin shumë mjek, edhe pandemia ndikon në drejtues të mjeteve. Pra humin vëmendjen, humin shikimin, kanë probleme me shikimin, kanë anën psikologjike. Imagjinoni dhe qytetarët të cilët janë në ujë, gjenden ose dalin me barka dhe pastaj do të hipit drejtoj një automjet, të thotë se është në një gjendje të rëndë psikologjike. Por, tu ne jemi në një shtet ku kemi politikanë shumë të pasur dhe shteti jonë është shumë i varfër. Në hapjen e kantireve rrugore është një tmerr të shikohet se si ato menaxhohen nga kompanitë ndërtuese, duke vendosur tabelat ku të rru, duke marrë smart masa mbrojtëse për qytetarët, për këmbësorët, për biçikletistët, qoftë për drejtues të automjeteve. Dhe duke parë këto faktorët, të cilët janë të kohës tani me këtë shit të jashtëzakonshëm, të cilët rrugët tona nuk janë në gjendje të përballojmë, duke parë rrugët që janë të ndërtuara sipas mendimit dhe këndvështrimit tonë ose sipas sepse ne jemi përdorues rrugës, pa një auditim të mirëfillt atyre, kemi rrugë të cilat asfalti lesh shumë për dëshiruar të iriu që është. Është vërtet. Por të mos thonë që hapet bëhet rruga për një vit, pas një viti kanë filluar si shaj rruga e Kamzës, për shembull. Pas një viti ka filluar të ribëhet prap. Kjo është mirë që bëjmë rrugë me erë. Në këtë pjesë ne bëjmë rrugë estetike, por nuk bëjmë rrugë funksionale, sa po kuptoj. Duhet rrugët të jetë të parim, në parim kjo qeveri ka rregullin, ta bëj rrugën seksi, po të pasigurt. Problemi është që rruga ka ato teknikën e saj që duhet të majnë trajektorin e rrugës drejtuesin e mjetit. Duhet i vinë ndihmë drejtuesit të mjetit. Nëse në përgjithësi rrugët tona të nxjerrin jashtë trajektorisë së rrugës.